Ardi Andreca, jam i bindur që të kam në linjë, sepse këta djemë të mi e dinin që koka do të bënd të këtë veprim javën që vjen, me sa duket unë në defektet e mija tani më të kuptuara botërisht sensin e mos përqëndrimit e të lëvizjes pa qëndruar mirë në informacionin e vlefshëm, praktikisht bëra një lapsus. Mirë se erdhe në program ti njerë, edhe jam shumë i gëzuar që do flasim sot. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Është gjithmonë vlerë e ambienteve ku flasim, kur vjen ti, e disa njerës të pak në Shqipëri, që më bën natyrshëm të të pyes, si pas konstatimit tënd nga largë, ka një bjerje të përgjithshme në Shqipëri të, le të themi, qasjes intelektuale, teknike, por të kulturuar, të bazuar mbi leximin me analiza të thella, serioze, në biseda qoftë edhe të parëndësishme, apo ky është një perceptim i gabuar, të cilin kur ne e bëjmë, kanë të drejtë na thonë, ju i keni syzet e erta dhe realitetin e Shqipërisë e shihni me gjysmën e gotës bosh. Nuk mund t'jap një gjykim global, pse unë jetoj jashtë, nuk shoh televizionin shqiptar, asnjë kanal televiziv, se nuk kam as shumë kohë, por ajo që më bën përshtypje edhe që jam përpjekme me vërtetuar qëndrimin intelektual, pse është qëndrimi më i rëndësishëm një shoqëni ndaj pushtetit. Shoh se janë shumica, janë të gatshëm me mu kënaq me pak, pra me i shërby vetit, jo me i shërby vetit, ty i shërby pushtetit, po jo me i shërby komunitetit, ty i shërby pushtetit, pse shërbimin vetvete nuk ka asgjë të keqë, është madje diçka shumë e mirë. Ai që shërben është një person më i lartë se sa ai që shërbehet. Ka më vlerë. Por kujt i shërben? Ai shërben komunitetit, i shërben interesave për bashkëtat, për gjithësinë, apo i shërben thjesht karrierës, vetvetes, asaj pasunimit, aty në interesat vogla, meskine, të përditshme. Kjo është besoj diferenca. Intelektual do të kishin, do të kishin e zilja në gjëgjën e njerëzve. Të rinin, të kenë edhe një shëndim ma shumë kritik se sa a kritik, pra ma shumë me pa ku janë problemet, se sa me thanë se me rash plak. Gjatë kohës? Këtë gjanë nuk e shoh. Po? Këtë gjanë nuk e shoh, nuk më duket se e shoh. Gjatë kohës famshme të mbylljes mbarë planetare për shkak të Covidit, vije i re një fenomen shumë interesant që u diskutua në gjithë botën, që më në fund na ktheu në televizion në bisedat me Skype, siç është kjo që ne po bëjmë, të gjithë njerëzit që dinin, nga Japonia deri në Alaska, mbrapa kishin një bibliotek me libra, që u bën një kuptim, edhe një anekdotë, kush më shumë se ty meriton të ketë libra nga mbrapa. E ke ndjerë veten, ja, e ke ndjerë veten intelektualisht të kërcënuar gjatë Covidit? E kam një farë sensit për informacionit rrem. Informacionit jashtëzakonisht. Unë ka disa vite që kam punu për mi temen e hapsinës urbane dhe jam marrë edhe me çështjen e peshë që kanë epidemit në shoqërinë urbane. Se epidemit janë diçka që janë të lidhura drejt për drejt me shoqërinë urbane. Shoqëritë rurale nuk njohin epidemit maja. Madje mbrojtja nga epidemit disa herë është interpretu si ikje nga polis, nga qyteti, drejt shoqërive rurale. Unë ishe marrë në kështu vetvetishme. Sigurisht s'kam ditë se do të vinte kjo epidemia COVID-19. Dhe ajo që më ka bërë më atë e përkesh është informacioni të mërësisht, nuk e di e i qëllim që më pojo, së thamë në Shqipëri, së thamë kudo në Itali, në botë, i gabum, i pasak, i paplot, herë një optimizm pa baza dhe herë një pesimizm gjithë një pa baza. Pra gjitha gjanat që dëmtojnë, pa një historicitet më rapun, si jam virologës, për të ndojnë e kënë, por historinë e epidemie mund të lexojnë kushdo. Ardian, në ekran, lidhur edhe me këtë që sa po thamë, ne dham kopertinën e studimit të librit tënd të fundit, Filozofia e hapsirës urbane, jam kureshtar të pyes
në raport me ngjarjet pan globale, si më thënë në globin e sotëm të internetit, të fake newsit, të komunikimit online, njerëzit janë gjatë gjithë kohës të informuar, shpeshherë të keq informuar, po në përgjithësi në të njëjtën kohë, si më thënë, në të gjithë globin. Cili është një element në këtë studim që të ka bërë përshtypje, që do ta veçojë nga të tjerat dhe që mendon që na kushtëzon në jetën tonë? Çfarë ty të ka bërë më shumë përshtypje? Cili ka qenë një zbulim i yti që ke thonë, po, është e vërtet, kjo ndodh, është? Ajo që ka bërë përshtypja, besoj se jam përpjek me e vullë në qenër, reflektimi tim është se hapsina urbane prodhon qytetarë. Qytetarë kryojnë qytetnim. Ne, për shemu, jemi një vend që fatkesisht hapsina tonë urbane nuk prodhojnë qytetnim, prodhojnë vetëm mi vendosje njerëzish, zhvendosje njerëzish, keq vendosje njerëzish, njerëzish, kur tham njerëzish, edhe objektesh arkitektonike në hapsinë, por nuk prodhojnë qytetarë, shumë e vështirë tek ne me prodhojnë qytetarë. Qytetarë s'ka të bajnë, me qytetarë është diçka shumë komplekse, shumë dimensionale, shumë planshe. Kjo është ajo vështirësia jam me prodhojnë një qytetnim të mirëfillë që dallohet nga pjesa tjetër. Ashtë edhe sfida e sotme, pra ne nuk nërthohet qyteti vetëm me beton, nërthohet sparit me ide dhe me njerëz. Betoni vjen mrapa, objektet arkitektonike përpara janë marrë nesh, por edhe në fund do të prapë do të hyjnë marrë nesh, duhet i përkohasim aty në ata të na përkohasin ne. Të ka kuriozuar Tirana si një element studimi në raport me karakteristikat e hapësirës urbane, në qofse do t'i kishe bërë Tiranës që ti nje, ose ndoshta, po Tiranës më mirë, Tiranës që ti nje, do t'i kishe bërë një karakterizim në raport me këtë uomo politikus, si me thënë me këtë qytetarin, uomo polis, si me thënë. Qfar përshtypje, qfar mund t'i kishe bërë një përcaktim? Si është Tirana? Duket sikur është një pus në një kuptim. Ka dy si mas me jetë, jam përpjekt me vrojtu Tiranën, dhe relativisht shpesh në Tiranë. Kam dy reflektime, kam mrit me ba dy reflektime modeste rrët Tiranës. E pari ka të bajnë Tiranën, nuk është një shtet shumë i malë, shumë i përhapun. Ka një urban sprawl, një kërmoqje urbane. Nuk ka, aty ka banor, por nuk ka qytetar. Ka njerëz që banojnë, flajnë, kryejnë gjitha punët e tyre, por nuk ka qytetar, nuk prodhon qytetar, nuk ka kohezion. Kam fjalën po tuleni në aeroport me avion, shihni atë se çka ka ndodhur, Diffusive City, që është Tirana. Nuk ka një kohezion shpirtënor, se për që ti jesh pjesë e një qytetit, nuk mjafton me bë tifo për skuadrën e tij. Do të diçka më tepër. Duhet një kohezion i thellë shpirtënor, duhet një përkit atij qytetit, rrënjësisht, mundi pjesë e tija, jo vetëm se aty punon edhe me rrogën, po për më tepër, për diçka që shkon për tej aty në marrëdhënieve materiale ekonomike, edhe vetë qenjes hapsinore në atë qytet. Kjo është e para. E dyta është se, po t'ju pysë për shemë unë ju, cili është vani ma me kuptimësi sociale në gjithë repertorin urban të Tiranës, besoj se shumica, do thonin se është bloku. Oke, qka prolon bloku? Përveç decibelve, përveç notjes, në iva pak ma parë notjen e natë, qka prolon nga në qytetare? Aja është vani pra me kuptimësi ma të madhe sociale. Ka dhe vende tjera, ka nërtesa arkitektonika, është universiteti, është parlamenti, ka vende që prodhojnë kulturë, të mirë fillë. Por, është një hapsinë e cila nuk mund të përkthehet në idenë e hapsinës urbane qytetare europiane. Ende jo. Ende jo. Për mund. Okej. Ndërkohë, nga që vinë e shkojnë njerëz, ne jetojmë, mundohemi të gjejmë këtë qyteti në përgjithësi, si me të ndryshimeve urbane, ta shohim edhe me sy pozitiv. Kjo edhe një lloj terapie që i bëjmë vetes në jetën tonë, ndërkohë vitet kalojnë, nuk jemi më të rinj. Prindrit një pjesë kanë shkuar, fëmijët janë rritur për të bërë independent në këtë qytet. Kështu që ka një këndvështrim joni për të kuptuar edhe elemente që nuk i kuptojmë, por që vinë.
Për para disa kohësh, Ardian, në fillim të mandatit të parë të qeverisë së majtë, të rilindjes, u përfol shumë fort atëre për një lloj reforme urbane në për disa qytete ku ndryshoheshin qendrat. Pati shumë dyshime atëre. A, sepse pati ngjashmëri në përgjithësi, dhe B, sepse u duk sikur ishte një vendim i atyre që kishin pushtet, një vendim unilateral, pra i një anshëm, që nuk u morë me lejen, thonjza, të qyteteve, të njerëzve, të institucioneve, kështu me radhë, u argjuan lekët dhe ajo që ndodhi nuk ishte ajo që pritej. Këtë perceptim, për aq sa mund të kesh ditur, referoju, po të duash edhe, për shumë, Lungomare si projekt, ose asa që sot mendohet të quhet rrugës Pogradec Tushemisht, që siç më kanë thënë mund të quhet Lungogjoli, që ishte për të qeshur në vetvete me histeri për hir të vërtetës. Pra, kanë qenë këto përpjekje për të, le të themi, lustruar ato që shifet nga hapësira urbane, apo ka qenë një tendencë e natyrshme, e justifikueshme për ta ndryshuar jetën për mirë? Ty pas njofë personin që e marë direkt me atë punë, thamë se ka kënë një përpjekje e vërtet për me ba një nërshim tjo. Po keni parasysh, në dalim prej 5 dekadave të një regjimit që ka kënë kundër urbanizimit. Një regjimit që nuk e donë të urbanizimit. Pse është shumë ma thjesht me i majtë në nështrumë personat e pa urbanizum. Lërgë që në urbane, lërgë aty ku pulson jeta qytetare e Mirëfillit. Pra, ajo që ndodhi në fillim e vitit 90 ishte një shkërmoshje totale, një përmysje totale, nuk ishte urbanizim. Mu zhvendos në hapsi nuk do të thotë se bashkë qytetarë. Nuk ka faj ati që zhvendose, ashtë faj ati që nuk din, nuk ashtë në gjenje me të marrë dhe me të rinërtu si person. Me dhanë gjithat strukturën e mërëndshme, shpirtënore, kulturore, kulturale, dhe me të bashkë qytetarë. Pra, edhe 20 vjetë të para, kanë shku pothuaj se dam, ju e dini, ma mirë se unë se si janë shëmtu qytetet shqiptare. Pakten, ato që kanë pas, ato që endar që i kanë parashit edhe një farë, ku eksiston edhe një farë muzealizimit në të kalumen, nuk eksiston ma, se janë shkatru. Eksiston e drejta edhe me shkatru, nuk është. Krahas drejtës muzealizimit, eksiston edhe drejta me shkatru, kemi shemoj, jo vetëm në diktatura, kemi shemoj edhe në demokraci, që është në New Yorkun, në viteve 30-60, kemi një farë, nuk është një farë, ishtë një personaj i rëndësishëm, Robert Moses, cili në New Yorkun metropolitan, i ja kanë rru fëtyrën një orë këtë në metropolitan, pëse ka pas guximin, forcen edhe mjetët financiare me shkatru dhe me rinërtu. Problemi është se që kam rrinë me rinërtu, është problem politik, është problem kulturore, është problem financiare. Pra, do një polifoni nga anë kulturore, se du të vendoset nërë polifonike, edhe pëse urbanistika nuk është shkencë plebishitare. Nuk e vendosin njerëzit urbanistike. Kjo automatikisht më kryon një frikë të madhe që me qënëse nuk e vendos kanë njerëzit si pas vlerësimeve të specializuara, në kam shumë frikë të kë individet që marin vendimet forta urbanistike. Atëherë, ka individ që majnë edhe valizhet me butonat bombe nukleare, bombe atomike. Pra, individet kërkohen të sakt nga trut e kokës ata. Kërkuan sakt, aft, edhe personat që kanë përgjësi, me në sensin e përgjësis. Por, individi edhe pushteti që për momentin do të vendosin, duhet të jetë i balancum për një polifoni zanash. Pra, do të jetë shoqënia civile, do të jetë kultura, do të jetë grupet e interesit, do t'jen njerëzit e thjerës, cilë do t'ja apin vendimin e t'yne. Pra, sa ma polifonik me kënë vendimi, sa ma i gjallë me kënë komuniteti, aq ma i sakt dhe aq ma garanti kemi se a i zhvillimi urban. Në betet vetëm të forcojmë 99% të këti ekuacioni. Duhet t'i forcojmë 99%, se 1% e kemi shumë të fort gati-gati jashtë kontrolit. Për para disa ditësh, ti vetë, nuk e përmbajte natyrën tënde të tërhequr dhe kuazi flegmatike, të pak të në këndvështrimin nga larkë, në që se do të kishtë të nëtuar, të përcakton dhe njeri, por hyre në një diskutim shumë të fort, të pasionuar,
po thuaj të pavënd, por jo krejt të pavënd, në raport me deklaratën o publikimin e disa dokumentave për Camajn dhe Koliqin. Ajo që më ka bërë përshtypje e para ishte që një pjesë e mirë e njerëzve me cilën folëm nuk e njihnin kush ishte Camaj dhe Koliqi. Që është më vete një, më vete për të pirë helm en mas. E para më bëri përshtypje pse hyre në këtë diskutim Ardian dhe e dyta çfarë të revoltoi në këtë ngjarje, nëse do ta kishim thënë hapur dhe të ndam nga elementet e tjera të analizës. Sfarit ju faranari për akuzën i pari që më bani se jam i qetë dhe flegmatik. Jo, thash në qofse dikush do të kishte tentuar të të lexonte me tendenciozitet. Ja, ja, nuk kam atë për. Okay. Mua më dukesh zjarr dhe shumë i vën për të komunikuar e për të folur. Atëherë, noshta ndërhymja me dy kam për një herë ishte e diktume prej faktit, edhe pse unë drejtoj revistën Shenzat, e cila është themelu nga Ernest Koliqi në vitin 1957 në Rom, dhe drejtimin e saj, redaktor, kryeredaktor i saj për një kohë shumë gjatë, ka kenë dhe Martin Camaj. Ajo që me të vërtet bezdisi më falë të lutëm, atëre, për derisa paske pasur ti këtë diagonale lidhje direkte, ti duhet të këshmarë si një pra duhet tjerëzjuar nga gjumi dhe lajmet nga Shqipëria të kanë sjellë një kumt që dikush po të sulmon të ty personalisht, me që se nuk e sulmon do të Koliqin dhe Camajn, se nuk janë në këtë jetë. Jo, deri në këtë pikë. Këtu jam i fije më e qetë. Ajo që mua bezdia, diagonale ishte që thoni ju, kishte lidhje me një tentativë për shkrimin e historisë, letërsisë dhe historisë edhe më gjanë, ty marë si bashkautorë dhe sigurimin e shtetit. Në përmjet dokumentave që sigurimi i shtetit ka përbu, pëse aty ishte një potpuri, një kolaj dokumentash pas një loj kohesionit logik, pas një loj arsyet, nërë cilat futeshin, kishte disa gjana pikante, si që ishte edhe ajo letra ku Martin Camaj kishte firmos për më bashkunu me sigurimi. Por nuk thuhej, ama se ai nuk kishte dhënë asnjë lloj bashkëpunimi dhe më një herë mas firms kishte aratis, kishte kalu bufinin. Cili ja problemi? Ju e thatë vetë, Koliqi e Camaj një pjesë e madhe asë që i njohin në pak. Pse? Pse kanë qenë të dytë anatemum? Anatemum me, në mënyrat nërëshme, Koliqi anatemum si fashist, bashkëpunëtor i fashizmit, kurse Camaj i anatemum në përmjet heshtjes, është injoru komplet. Të shti, pra një anatemim aktiv dhe pasiv, sa po kishin dalë nga kjo karantina e gjatë, disa dekadash, dhe me njëherë, gjinë një kap, në shoshni shqiptare, kaksi asimptomatik, që zgjohet me njëherë një ditë nade dhe njëhen historian, njëhen doktora, njëhen profesora, gjithçka, s'ka nevojë me studiu. Mas shumëtit janë mistifikator, pra nuk janë imuanëja bona fides, nuk janë të nërshëm. Dhe edhe në këtë rast kishte një nërthurje spontane, pak djallëzores me diletantesken, dhe ajo që më la më atë përbezdi ishte edhe tek paraqitja e këtyne materialeve, ku ravizohe një loj simetrie paralizuse nërmjet gjenjes intelektualve që kanë bashkëpunu me sigurin e shtetit mërëna kufive politikë të Shqipërisë, me Camajn, me Koliqin që kanë bashkëpunu me shërbimet e huja kundër regjimit të Enver Hoxha, jo kundër Shqipërisë. Këtu ka një dallim themelor, thelpsor, pse nuk mund të gjejm asë një loj veprimit të Camajt dhe të Koliqit, të dy kanë bashkëpunu me shërbimet e huja, pa diskutim. Edhe revista Shenzat ka marë mbështetje nga qeveritë e huja. Shërbimet i përkasin qeverive. Unë jam të thënë diçka ma shumë se sa shërbim. Qëko, duke të ndërprerë vetëm një qast, një miku im i cili është i njohur në televizion dhe që ka lidhje me të themi këto agjenturat e huja, thotë në qofse dikur fshieshim njerëzit dhe
lodheshin shumë që të bashkëpunonin. Sot tha ai, mjafton që është edhe dihet që paguhet 800 euro ose 800 dollar, ata ta dërgojnë një kërkesë në internet, ti e dërgojnë me email, është tha është bërë dhe kështu, si më thënë, e bukur në pamje të parë, më nuk duhet të jesh sorge. Po në këtë mes, të kërkoj ndjes që do të duhet të shkoj në qëllimin pse Ardian unë tuftova ty në këtë intervistën sot, qëllimin i cili është më i madh se sa ngjarja e përkatëse, se praktikisht disa njerëz pastaj pati, edhe pse pati një lloj rrath koncentrik armiqësisht dhe si me thënë, inatesh, çdo ti që futesh dhe që thua këtë, ti nuk kupton, nuk kuptoj, një për shembull sulmuan Ardian Vebiun pse e kishte publikuar ke peisazhet fjalës, praktikisht vran messengerin në një sens, edhe pse nuk e dini sa patyshim që qëllimi i tij ishte pozitiv dhe unë e mbështes, nuk është në këtë rast nuk mund të jetë negativ. Pyetja ime në këtë rast është kjo: jemi ne në një situatë kur për shkak të këtyre mistifikatorëve, të cilët janë në mod, jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë sot, për krijuar këtë post-truthin ose analiza paralele, të cilat i devijojnë faktet shumë keq, a nuk jemi ne në një situatë kur kjo që shohim mund të dali krejtësisht jashtë kontrollit, me përcaktimin jo vetëm të veprimtarisë së individëve, po të partive politike, të shteteve, të pushteteve, të njerëzve, si më thënë, jemi ne në këtë zonën që nuk ka kthim pas, apo mund të bëhet diçka? Edhe mund të jetë. Unë besoj gjithnjë tek arsyeja, dhe arsyeja historike në këtë rast, pse bëhet fjalë me kuptuar një periudhë historike dhe veprimet e disa personave që janë gjetë në kushte të caktuara. Kushtet e caktuara kanë qenë shumë të qarta, shumë e kanë pa. Atëherë armiku ishte bardhëzi. Sot nuk është ashtu, sot është shumë më vështirë. Atëherë kishte dy ideologji të forta, njëna kundër tjetrës. Edhe si thamë, si kolegë që ishin të rreshtuar me njënën në palë kundër palës tjetër, pra kundër madje mund t'ju them edhe këtë që Camaj mas tepërmi ka bashkëpunu me shërbimet dhe huja në lidhe me Kosovën, kundër Beogradit, jo kundër Shqipërisë. Edhe pseudonimi i tij tek shenjtët është Kosovari. Edhe ato takimet e tija dhe mënyra se informacion si nuk ka pas, Camaj nuk ka dalë me vrakën, informacion ka mbledhur, ka bërë analiza, kur e kanë pyetë, këtë gjë e kanë bërë intelektual, kam kolektimin në filozof më atë maj, kam fatin me pas edhe mik, Richard Swinburne në Anglik, thote e njo, mirë rusi ishten se kam punu për shërbimin anglez në vitet 60, dhe i kam shërbua dhe u tim, në vitet 60, kunër regjimit sovjetik, i cili minon të demokraci përëndimore. Këtu bëjtë fjallë për dy kampe, cili ishte kampi i sakt, i drejt, dhe cili ishte i gabumi. Ata njëheshin lërga dheut, pripu nga dheut, një shkrimtar, i cili është mahet me forst lërga dheut, është një shkrimtar që rezikon shumë. Në fakt, Kolici, këtë e ka një matë fortën. Ky ka kënë handikapi maj madhi Kolicit. Mungesa e lezuzve, mungesa e veneti, mungesa e dheut. Se ne kujtojmë se për një njerit thjesht që lëna dheun dhe ik për me hangër buk, ik për me jetë matë qetë, duket një gjatë krejtë thjeshtë. Për një shkrimtar nuk është ashtu, është krejtësisht gjatë tjetër, mungesa. Në mënyrë të... Po, ti po thoje? Në këtë sens, Camaj mund do qëtoja dhe këtë gjatë. Camaj, mashtia Camës si shkrimtar, Camaj shkën për te i Kulicit, pse Camaj kam rrit me jetu edhe në mungesën e Shqipërisë si shkrimtar i madh, mu zhvillu, mu afirmu si shkrimtar i madh, mu afirmu në letërsinë e Europës me një frymarrje europiane për te egzotizmave. Dhe Camaj është një shkrimtar që nuk zbulohet për kurreshtje, nuk lexohet për kurreshtje. Për me ditë novelat e Kulicit janë shumë bukura, po lexohen për me hinat mërënin e bosë viteve 30, një qytetë si Shkodra. Camaj zbulohet vetëm për binjen, se po shkon drejt një shkrimtarit më. Donë një për një. Pyetje finale, mendon që Kolici dhe Camaj e përbaluan këtë goditje? Të qëllim shmë ose jo është është tjetër? Detyrohem me përsi diçka që i kam thënë këtë ditë.
Për ta, kjo goditje ka kanë diçka që si e dërguar prej provanisë synore, diçka pozitive, pse shumë njerëz kanë sjellë në diskutimin popullor. E morën në dorë dhe fillon me lexu, si thama, si koleqin. Nodhin histori ka disa momente që persona me pavetdije, pa arsye, pavetdije, prolojnë, ty kujtu se po prolojnë keq, prolojnë një të mirë që ndryshe nuk do të ishte verifiku, nuk do të ishte realizu. Edhe ky ishte me të vërtetë rasti i tillë. Kuptimi historik i një shkrimtari si Thamajn, po edhe i Koleqit, Lena dhe Pogoleqin, nuk koincidon me asnjë prej akteve të tia, akteve, eventeve të, që i kanë nëgjë atje të ti. Të gjitha eventet historike në jetën një shkrimtari, po edhe në jetën e një kombit, janë si... Nuk është një shëmbles e imja kjo, është Fernand Braudel, një nërë matë mëjtë historian të bashkohorë francesë. Eventet, ngjarjet, faktet, ato që mëtojnë, njerëzit mëtojnë me zbulu kur hinë në një arkivë, në zjarë një dokument që fletë për një fakt, zjarë një tjetër, fletë për një fakt për një moment tjetër, janë si ato zizjelojat të cilat nuk mjaftojnë me janë nënishu pejsajin edhe ambientin historianit që mundohet me kuptu jetën e personit apo jetën e kombit. Qka... ato shenjojnë vetëm perimetrin ku zhvillohet jeta, por jeta e Thamajn vetë veta shumë maj ma edhe shkon për tej faktit që ka bashkëpunu me një shërbim pranimor apo ka bo gjana tjera se njëtë. Do me thënë, kjo nuk më jep një gëzim për atë që ndodhë praktikisht me perceptimin dhe me analizë që i bëhet Thamajt e Koleqit, po në përgjësit gjitha tyre që janë në jetën publike dhe që për arsye nga më të ndryshmet, banale ose providenciale, emri i tyre diskutohet fort me pasion, me ato ndarjet pro dhe kundra, nuk duhet ta shojnë me një dramë kaq të madhe, si më thënë, kjo i bën mirë në një kuptim personalitetit të tyre, ose në qofse do t'i shkoj një kolegu të televizionit në Italinë e famshme të viteve 70, të thoshte që kur më shajnë, ata më lavdrojnë se më sjellin në diskutimin e të gjithëve. Arjen Drecat, falenderoj me gjithzemër që ishe program, ishte shkurt, por ne jemi gati për të lidhur me Prishtinën ku është Berat Buzhala. Falenderit shumë, Drecat.